nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin pa Rrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 dhe me ritransmetim çdo të ajete ora 12:00. Ka ditë dhe ka javë që të gjitha mediat e Kosovës, ato të shkruara dhe elektronike, janë bashkuar rreth një ligji të votuar dhe të aprovuar nga deputetët e Kosovës, ligj I cili, sipas të gjitha këtyre mediave, cënon në rand lirinë e fjalës, lirinë e të shkruarit dhe të shprehjes në Kosovë. Pikërisht për shkak të këtij aktualitetit të madh dhe për shkak se data 3 maj shënon një bojkot total të këtyre mediave ndaj institucioneve të Kosovës, ne kemi shtyr për më vonë pjesën e fundit të rrëfimit ekskluziv me generalin Kudusi Lame. Pra, sonte ne do të transmetojmë emisionin I cili prek pikërisht këto dy nene dhe problemet e tjera të mediave. Në emisionin e sontëm, ndër tjera, do të ndiqni pikpamjet e zëdhënësit të presidentes Atifete Jahjaga, zotit Arber Vllahiu, do të ndiqni mendimet e gazetarit Muharrem Nitaj, mendimet e gazetarit dhe kryetarit të Asociacionit Gazetarëve Profesionistë Kosovës, zotit Arben Ahmetit, dhe krejt në fund do të flasim me pronarin e gazetes Kosova Sot, zotin Rrotlla, për të pa se këto nene sa e preken në mënyrë direkte dhe indirekte një medium të Kosovës. Për të debatuar rreth këtij ligjit që është aprovuar në Parlamentin e Kosovës, unë kam ftuar zëdhënësin e presidentes Atifete Jahjaga, zotin Arber Vllahiu, ish gazetar, mirë se ka ardhur Arber. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Edhe Muharrem Nitaj, gazetar I BBC-s, ju faktikisht kemi punu 3 bashkë në shumë mediume, në BBC, në Radio Suedin, Deutsche Welle, në gjitha, por koleg gazetar. Mas pori Arber, ligji ka ardhur, ju keni pranu një grup të gazetarve, Asociacionin e Gazetarëve Profesionistë Kosovës në presidencë, cili ka qenë shqetësimi këtyre gazetarëve rreth këtij ligji? Mi lejmë që fillimisht them se derisa po flasim, deri në këto momente, kodi penal për cilin po flasim nuk ka ardhur ende në presidencë. Dhe në momentin që të vinë në zyrën e presidentes, ligji apo ky kod penal do të shqyrtohet, do të analizohet me të gjitha palët relevante, do të thotë përfshi këtu edhe një pjesë të faktorit ndërkombëtar, posaçërisht zyrën e përfaqësuesit posaçëm të Bashkimit Evropian ose Komisionin Evropian në këtë rast. Neve kemi pranu paraprakisht një grup të gazetarëve, presidentja ka diskutuar me ta, me Asociacionin e Gazetarëve Profesionistë Kosovës dhe me një numër të redaktorëve dhe kryeredaktorëve. Është diskutuar për çështje të ndryshme dhe posaçërisht për amancimin e punës, por me tekst posaçëm në kodin penal I cili këtë të premte, nëse nuk gaboj, bën 2 javë që kur ka kaluar në Kuvendin e Kosovës. Janë shtruar shqetësimet nga ana e gazetarëve për pikat apo nenet 37-38 të kodit penal, mirë po në mungesë të tekstit dhe të kodit penal në tërësi, neve s'kemi pasur si ta diskutojmë në hollësi këtë çështje. Presidentja ka ndëgjuar shqetësimet e gazetarëve për këtë çështje, por ka thënë se do ta shqyrtojë në momentin që ai të vijë, do ta analizojmë në tërësi dhe pastaj do t'japim një përgjigje. Nuk ka pas, do të thotë, një përgjigje definitive se çfarë do të ndodhë me kodin penal, por ka një vullnet për ta shqyrtuar këtë kod. Muharrem është debatuar në 37-38. A të duket paksa e çuditshme për shembull që mediumet nuk e kanë publikuar ende për shembull, na nuk e dim çka thuhet në 37 dhe 38? Milejm, përpara se të flas se sa e çuditshme për shembull është fakti që nuk është publikuar përmbajtja e neneve kontestuese, më duhet të them për shembull që media në Kosovë ka probleme, ka telashe shumë të mëdha në shumë aspekte, duke përfshirë këtu edhe profesionalizmin e saj, duke përfshirë këtu
edhe segmentet caktuar të medias në Kosovë që janë fatkeqësisht pozicionora, që janë raporte në raste të caktuara edhe klienteliste me grupe të caktuara interesi, grupe të caktuara politike e kështu me radhë. Sa herë që hapet një debat ndërmjet përfaqësuesve të medias dhe pushtetit, gjithmonë presupozohet për shembull që drejta është në anën e gazetarëve. Mirë po, kam përshtypjen që në rastin konkret është krijuar një mjegull më e madhe se sa eventualisht do duhet të ishte. Fakti që nuk janë publikuar nenet kontestuese, shumë njerëz faktikisht po flasin që gazetarët në fakt as nuk e dinë përmbajtjen e neneve kontestuese, për më tepër se kaq edhe shumica e deputetëve të Kuvendit të Kosovës kanë votuar për pa i lexuar nenet kontestuese. Sidoqoftë, çështja është hapur, ka një përplasje goxha të fortë ndërmjet gazetarëve dhe përfaqësuesve të legjislativit të Kosovës, Kuvendit të Kosovës dhe qeverisë në njërin anë, dhe unë do të doja për shembull që të vendosesha në anën e gazetarëve për të rikthyer edhe një herë në shqyrtim përmbajtjet e neneve kontestuese. Arbri e tha për shembull që akoma nuk ka shkuar ligji, kodi penal i Kosovës si tansi në presidencën e Kosovës, por them që logjika e thotë për shembull që të rishqyrtohen edhe një herë, të kthehen në Kuvendin e Kosovës dhe eventualisht të provohet që të gjendet ajo që quhet kompromis. Unë në rrethana aktuale dhe absolutisht, për shembull, parë nga këndvështrimi im profesional, përvoja ime, besoj goxha e madhe në këtë fushë, jam kundër që nenet kontestuese të hiqen si tansi, por të korrigjohen dhe të vendosen disa piketa që janë të qarta, për shembull. Kur flitet për të drejtën ekskluzive që gazetarët ta kenë për shembull për mbajtjen e burimeve të informacionit, unë kujtoje për shembull që kjo do duhet saktësohej deri në detaje se në cilat raste gazetarët kanë të drejtë që të fshehin burimet e tyre të informacionit, por kjo nuk nënkupton për shembull që ata kanë të drejtë absolute në gjitha situatat dhe gjithmonë që t'i mbajnë burimet e tyre dhe të mos i hapin edhe kur çështja mund të shkojë në gjyq. Në një situatë të tillë do të bëhej katrahur, do të bëhej një kaos, cilit vështirë do t'i gjendej fundi, edhe për shumë pak kohë edhe gazetarët do të kërkonin për shembull që kjo çështje të sanksionohej, sepse është pothuajse e papërballueshme. Ne jemi dëshmitar të mënyrës se si, në fund të fundit, ju e dini vetë nga përvoja juaj e kalume, se çfarë autocenzurë të rrept ka për shembull redaksitë e BBC-s, ose Deutsche Welles, ose Zëri Amerikës, ose Radio Televizioni Suedez, dhe e dini diçka nga praktika që ka ndodhur në momentin që ne jemi marrë me hulumtimin e një ngjarje, në momentin që ne kemi vendosur me përdor kamerën e msheft. Puna e parë që kemi bërë, jemi konsultu me redaktorët tonë në Suedi, kemi tregu burimin e informacionit përpara redaktorit, dhe konsulta numër 2 ka qenë juristi programor. Në bazë të njohurive të juaja që i keni për shembull, kanë jurista mediat të ne, jurista programor, jo jurista që shkruajnë kontrata? A do duhet të ishin të pajisur gazetat, radio? Me sa di unë për shembull në Kosovë nuk jam shumë i sigurt, mos ma merrni për absolute, por nuk di as edhe një medium të vetëm për shembull që ka departamente ligjore të interpretimit të ligjeve, kjo në raport me përmbajtjet programore. BBC-ja ka departamentin e vet, unë kam pas për shembull duke qenë së bashku edhe me Arberin për shumë vjet gazetar të BBC-s dhe drejtuesi përfaqësisë të BBC-s në Kosovë. Kemi pas disa raste, për shembull që është kërkuar interpretimi juridik ligjor i departamentit të ligjeve në kuadër të BBC-s madhe. E di për shembull që është kërkuar mendimi i tyre, sepse në plot situata kur çështjet janë të ngatruara, nuk e jep dot vlerësimin mendimin e vet as redaktori përgjegjës, as redaktori i programit, as shefi i programit e tjerë, sepse kërkohet interpretimi juridik. Kemi pas disa raste, për shembull na është ndaluar në mënyrë të rreptë transmetimi
i dëshmisë Nazim Bllacës, kur ka qenë rasti që e kanë transmetuar fatkeqësisht shumica e mediave në Kosovë për pa e verifikuar. BBC-ja nuk e ka pas këtë drejtë dhe ne nuk e kemi transmetuar sepse e ka ndaluar departamenti ligjor i BBC-s. Të jemi sinqert me një diçka, pa dashur që të paragjykoj ato se çfarë ndodh me kodin penal dhe pa dashur të paragjykoj fundin e një veprimi që mund ndodh për kodin penal, por secila shoqëni pretendon që të krijojë ligje për ta përcaktuar ose për ta rregulluar formën e veprimit shoqëni shoqëri të cilat pretendojnë që të jenë demokratike. Në perëndim ose në vendet ku ka një zhvillim të shoqërisë, ka edhe një zhvillim të medjave dhe ka edhe një lloj rregullimi të brendshëm të medjave. Unë më kujtohet që neve kemi pas shumë shpesh në BBC kur kemi qenë udhëzues ose udhërrëfys të quaj, për çdo situatë në cilën mundet me ndodh më urgjent një gazetar. Dhe kjo ka ndodhur pikërisht pas futjes në luftë të Britanisë të Madhe bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në luftën e Irakut. Për faktin se në BBC ka pas një problemi ka qenë i raportimit jo të drejtë, po e quaj si në formë më të zbutur, jo të drejtë të një prej gazetarëve të BBC-s, edhe ka ndodhur problemi më vonë me rënien edhe të kryetarit të bordit edhe me drejtorin e përgjithshëm të kryeredaktorit dhe të gazetarit, për faktin sepse shënimet e gazetarit nuk kanë qenë ato të cilat kanë prezantuar të vërtetën dhe për faktin se në bazë të një raportimi të tillë një ekspert britanik ka bërë vetvrasje. Dhe ka qenë një lloj rivlerësimi i brendshëm i BBC-s dhe i të gjithë gazetarëve në Britaninë e Madhe se si duhet të veprohet në situata të caktuara. Në BBC ka tash nuk mund të flas bash drejt për drejt, për meqense jemi nuk ka më seksion shqiptar, por ka një element të përcaktuar. Shënimet e tua që i merr në bllokun tënd nuk janë vetëm shënimet e tua. Janë shënimet edhe të redaksisë, janë shënimet edhe të redaktorit. Mbi bazën e tyre pastaj përcaktohet nëse raporti yt apo njoftimi i lajmeve çdo që të jetë ka qenë i vërtetë apo ka qenë i Bilem falë Arber, për më tepër shënimet përdoren në një rast nëse çështja kalon gjyq si dëshmi për çështjen për cilën ke informuar. Unë mendoj që ndoshta ka qenë koha që mediat në Kosovë ta mendojnë rregullimin e tyre të brendshëm ose ta përcaktojnë në bazë të një kodi të mirësjelljes, i cili në një farë forme do të përcaktonte edhe sjelljen e mediave në Kosovë, pa pasur nevojë që të përcaktohet përveç tjerash edhe me ligje tjera ose me ligje konkrete, sepse ai kodi mirësjelljes do të mund shërbente edhe për hartimin e ligjeve të tjera, qoftë që kalojnë në Kuvendin e Kosovës ose qoftë në raport me institucionet e Kosovës. Këtu kemi pas një problem, dhe me thëmë, pas luftës në Kosovë kanë fillu të zhvillohen mediat, shumë normale që ka pas një përshkëputje për një periudhe të gjatë kohore dhe gradualisht është ndërtu një media këtu ku e kemi sot. Mendoj se do duhej bo më shumë punë në profesionalizimin e mediave dhe më shumë punë në përkushtimin e tyre në profesion. Për shembull, po e marr një shembull të thjeshtë. Në qoftë se në studio televizive dikush atakon dikend me një akuzë shumë të rëndë, për shembull thotë që filani është përdoruesi drogës, i kam unë burimet e mia, ose që filani merret me spionazh kundër interesave të ADH-ut të tjera. Tani çështja shkon në gjykatë. Në krejt botën, për shembull, burimi duhet zbulohet përpara gjykatës. Jo, përpara se të dalim të kjo, unë do të jap një shembull që ka ndodhur në BBC. Në një panel ku ka qenë 3-4 veta, dy njerëz që shtyhen mes vete ose që akuzojnë njëri tjetrin, njëri e ka akuzuar tjetrin në studion e BBC-s, për shkak të mos ndërhyrjes së udhëheqësit të programit, BBC është dashur që të paguajë 6.000 funta një lloj pagese, dëmshpërblim për personin i cili ka qenë akuzuar drejt për drejt në programin e BBC-s. Unë po jap një shembull i cili mund shërbej si një lloj shembulli i mirë për përcaktimin ose për rregullimin e brendshëm këtu të
të disa rasteve ose elementeve që shërbejnë për një gazetari të mirëfillt. Ndoshta po marrim si shumë shembuj të BBC-s Vllahiu, po në fakt është njëri prej mediumeve më prestigjioze, me përvojën më gjatë dhe me stilin shumë të veçantë se si ka rregulluar çështjet e brendshme. Në direktivat që ne si stafi BBC-s kemi marrë dhe unë si editor zyre për shembull, një prej tyre ka qenë që në rastet caktuara, nëse dikush shpif në studiot e BBC-s, përgjegjëse është BBC-a. Kjo në përkthim i bie për shembull që nëse një mysafir i ftuar mund të shpif, mund të ofendojë një person tretë që nuk është prezent, atëherë dënimin ose gjobën do duhet ta paguajë BBC-a. Me kodin penal të Kosovës, për shembull, me sa unë e di, është hequr shpifja, është pjesë e kodit civil. Por në fakt kjo çështje në vendet normale është rregulluar me kode, është rregulluar me norma, është rregulluar edhe me kodin e mirësjelljes dhe është një çështje, është një materie e cila domosdoshmërisht kërkon që të rregullohet me norma të caktuara. Në parim, ligjet nuk miratohen për njerëzit që janë të përgjegjshëm, ato miratohen për njerëzit që eventualisht janë të prirë për të shkel norma, për të shkel rregulla, për të shkel profesionin edhe eventualisht për ta keqpërdorur atë. Ka pas disa arsye gjatë gjithë këtyre ditëve, për shembull, që në rastin konkret të Kosovës, gazetarët kërkojnë një specifikim ose kërkojnë që nenet të mos kenë mundësi të keq interpretimit nga grupet caktuara interesi, qoftë edhe nga pushteti, sepse pushteti nuk është i përgjegjshëm. Ndërkaq nga ana tjetër kemi pas për shembull arsyetime se duhet vendoset rregull, sepse shumë prej gazetarëve janë pjesë fatkeqësisht e klaneve të caktuara, janë pjesë e punëve të pista dhe prandaj do duhet që edhe ata të nënshtrohen rregullave, normave dhe të mos e kenë të drejtën që eventualisht ta shpartallojnë një njerëz të caktuar, një personalitet të caktuar edhe të mos përgjigjen për këtë. Sigurisht, domethënë që dy këto shpjegime ka një farloj arsye, po kur as gazetarët, as komuniteti i mediave nuk mund të arsyetohet duke thënë që Kosova nuk mund të miratojë një kod normal sepse kemi një pushtet jo normal, dhe as pushteti nuk mund të arsyetohet duke thënë për shembull që duhet miratojë një kod jo normal sepse komunitetin e mediave në Kosovë e kemi edhe me segmente jo normale. Çështja duhet përfundimisht të përcaktohet, duhet sqarohet. Dhe unë besoj për shembull që në nenet kontestuese për të cilat po flasim, edhe të cilat akoma nuk e di me saktësinë ose 100% se çfarë përmbajnë krejt, duhet që gazetarët, komuniteti i medias në Kosovë, mediat në Kosovë, për çështje të caktuara të jenë të detyruara që përpara organeve të drejtësisë, përpara gjyqeve, përpara institucioneve, instancave të fundit, zbulojnë burimet e tyre, sepse kjo është një normë pothuajse normale për gjithë botën demokratike. Unë personalisht kam pa nenin 37 dhe 38, mu personalisht po flas në emrin tim si gazetar, jo të kolegëve tjerë, jo që më cenon lirin ose mundësin e të bërit një programi, po përkundrazi për mua është një vlerë shumë e madhe në qoftë se këto dy nene respektohen. Për shembull, kam një pyetje. Çka do të ndodhte në qoftë se një gazetar në studion e televizionit në Londër ose në Suedi do t'i thoshte kryeministrit ball për ball me një pyetje të tillë, po flitet zoti kryeministër se mbram keni qenë në një shtëpi të prostitucionit. Në mënyrë automatike, kryeministri në studio jep dorëheqje, sepse din që gazetari nuk mundet me i thonë kryeministrit, po flitet pa e pas dëshmin, pa e pas incizimin. Ashtë kështu apo ja? Nëse gazetari në fakt i ka burimet shumë të sakta, shumë të sigurta, është një pyetje krejt legjitime, krejt normale. Vetëm nëse s'ka, gazetari nuk ban pyetje hipotetike duke pas parasysh personalitetin e kryeministrit. Ashtë kështu apo ja? Nëse nuk ka, ai duhet bëj. Atëre pa ditët, gjobitet, kush gjobitet në këtë rast? Duhet i bëj hesapet se duhet përballet me ligjin, sepse kjo është shpifje, është shpifje se sanksionohet me kodin civil. Po kthehemi në Kosovë, kam një pyetje për dytë. Për shembull, kemi lexuar para pak kohë në një gazetë ditore titull, me nxesa, Berisha në krye të mafisë serbe, Sali Berisha.
është një akuzë shumë e rëndë, tepër e rënda, kryeministri i një vendit në kry të mafiserve. Tani të lutem, në qoftë se është e vërtet, Berisha duhet t'jap dorëheqje, nëse sa është e vërtet, kryeredaktori duhet shkojë në burg apo jo, në vend normal. Është një çështje shumë sensitive dhe për më tepër unë gazetën për cilën ju po flisni. Për shembull, janë emisionin tim pa Rrotlla, për shembull, me thonë një gjë të tillë. Gazetarët dhe mediat gjithmonë kanë një farë lloj komoditeti që të shkojnë pak përtej çështjeve që mund të jenë 1.000.000%, 100% sakta. Kjo nuk do të thotë që ata kanë drejtë për shembull që të manipulojnë me gjysmë të vërteta dhe me të pasakta. Por në rast se gazeta e caktuar, në rast se emisioni juaj i caktuar del me një fjali që kryeministri shqiptar Berisha është duke bashkëpunuar me mafian serbe, ose është me mafian serbe dhe kundër interesave të Kosovës, por që ju i citoni burimet, për nga i keni marrë informacionet ose kush eventualisht e ka dhënë një deklaratë të tillë, unë mendoj që jeni profesionalisht në rregull, sepse nuk është vlerësimi juaj, nuk është komenti juaj, por ju po transmetoni qëndrimin e një pale, qëndrimin e dikujt që është i përfshirë në një proces të caktuar. Në rastin konkret po flasim për tenderin për linjen e interkoneksionit e tjerë. Me shku çështja në gjykat? Por, kjo nënkupton për shembull që mediumi i caktuar, nëse ka burime të tilla që e akuzojnë një palë, domethënë deri në këtë farlloj feje, deri në këtë mas, ju jeni detyruar për shembull që të kërkoni përpara se të publikoni informacionin ose materialin, që të kërkoni qëndrimin e palës tjetër, duke ja transmetuar vlerësimet për nga i keni marrë, edhe çfarë thonë ato, në mënyrë që ti përballni të dyja qëndrimet e dyja palëve. Nuk e di për shembull se si është vepruar në raste të caktuara, unë mund të jap përvojën e BBC-s, ne kemi pas informacione që kanë qenë 100% sakta, por që fatkeqësisht shpeshherë nuk kemi mund t'i transmetojmë për shkak se nuk kemi arritë që të sigurojmë qëndrimin e palës tjetër. Kjo jo me fajin ton, por për shkak se palët ndonjëherë nuk janë të gatshme që të deklarohen. Sigurisht, për shembull, që një palë nëse refuzon që të deklarohet për një çështje të caktuar duke thënë se unë nuk duhet të flas për këtë punë, kjo nuk e detyron mediumin që ta prezantojë historien edhe vetëm me një qëndrimin e një pale, por pasi që ti ketë ezauruar, ti ketë shpenzuar gjitha mundësitë për t'i pas qëndrimet e të gjithëve brenda historisë vet. Është pjesë e një gazetarie hulumtuese, por gazetaria hulumtuese si një formë re, po quaj nuk bazohet mbi fjalët që mund të thuhen në rrugë, por bazohet mbi fakte të cilat paraqiten. Dhe në qoftë se ato fakte vërtet çojnë deri te akuzat e tilla, atëherë duhet shurtu. Por në qoftë se janë të bazuar në llafe dhe në fjalët të cilat mund të thuhen në rrugë për interesa të ndryshme, atëherë është një çështje tjetër që ndërlidhet pikërisht me shpifjen dhe duhet të ketë një lloj normimi ligjor për një veprim të tillë. Ne kuptojmë që liria e shprehjes dhe liria e shtypit është elementare, është një drejtë elementare në një shoqëri. E kuptojmë se njerëzit kanë nevojë dhe kanë të drejtë për të informuar dhe për të informuar. E kuptojmë se gazetarët kanë të drejtën e tyre për të njoftuar dhe për të paraqitë informacionet dhe faktet, lajmet mbi një zhvillim ose mbi ngjarje të caktuar. Por duhet pas parasysh që në çdo shoqëri duhet ketë dhe rregulla në për cilat duhet kalohet, dhe rregullat e përcaktojnë edhe mënyrën e veprimit për secilin njeri në një shoqëri. Nuk është që duhet patjetër gazetarët ose kushdo qoftë në një shoqëri, pavarësisht prej përkatësisë të tij, që të gjykohet për një gjë që e ka thënë, por duhet në media ka dhe përgjegjësi, ashtu si ka përgjegjësi të institucionet, duhet të ketë edhe përgjegjësi në anën tjetër. Nuk e besoj se ka shoqëri në këtë rrezull toksor që do donte që ta ngulfatte deri në fund lirinë e medias ose shtypit. Ka vende të ndryshme që kanë sisteme të ndryshme të funksionimit të tyre në sisteme shoqërore, por në sistemet normale dhe në sistemet demokratike unë nuk e besoj që ka një shoqëri të tillë e cila do ta ngulfaste fjalën e lirë.
pse janë mediat në Skandinavi, mediat ma të avancume, ose pse është shoqënia avancume, ose sepse gjitha gjanat janë rregulluar me ligj. Dhe respektimi I ligjit sjell një kualitet ose një cilësi ma të mirë në atë shoqëni. Dhe e din se cila palë, din se deri ku mund të shkohet, deri ku mund të raportohet për një çështje të caktuar. Ashtë e lejushme, për shembull, që supozojmë Muharrem je përgjegjësi një mediumi, e këshe marrë për shembull një gazetë serbe të zëmë, e cila thotë se filani është mik e bashkëpunëtori ngushtë I Veselinovicit, kriminalit serb, duke ditë që ajo për cilën bëhet fjalë është fjala për një personalitet publik shumë I rëndësishëm gjatë luftës, për shembull bashkëluftari Adem Jasharit, dhe e merr ti këtë citat, e fut në gazetën tënde dhe e thirr X-in, e thirr personin dhe ai thotë unë nuk du me dhoj intervistë sepse nuk e kam lexu. Mundesh ti të thush që unë e kam konsultu palën tjetër ose Arbri që është tash në postin e Zavansit. Për shumë të në rasteve është në Amerikë ose edhe s'ka kohë, mund të përgjigjet telefon. Apo keq përdoret kjo, do me thonë vetëm po thojnë gazetarët, unë e thirra Muharremin, po më tha s'muj me u përgjigj. Kur çështjet janë të ndjeshme, kur janë problemore dhe kur përfshin njerëz për shembull dhe aq më tepër futen ato që mund cilësohen cilësitë karakterit të personaliteteve që janë edhe publike, media duhet të jetë e kujdesshme në trajtimin e çështjes dhe duhet, domethënë, ta shoqëris shumë, ti mas dhe ti vlerësoj burimet prej nga I ka informacionet dhe me shumë kujdes duhet ti qaset një çështje të tillë. Unë për shembull edhe në leksionet që kam mbajtur në fakultet, një prej materive që ka qenë domosdoshmërisht njëra prej më të rëndësishmeve është që gazetarët në asnjë situatë për shembull nuk duhet të vinë në pozicionin që të mendojnë që ata mund të jenë njerëz të fuqishëm karshi ose përballë të tjerëve. Në asnjë situatë nuk duhet që të mendojnë, për shembull, qoftë edhe për një moment që mund të jenë në rolin e gjyqtarëve, në rolin e policisë, në rolin e prokurorëve. Në momentin që gazetarët fillojnë, për shembull, dhe që të sillen me një lloj komoditeti të tillë, ata kanë shkel me dy akambët në rregullat elementare të profesionit që ndër tjera janë saktësia dhe paanshmëria. Nuk po flas për elemente tjera siç janë balanca e tjera. Prandaj është e papreferueshme, është e papëlqyeshme, për mos thënë nuk është profesionale që të merren, unë nuk po e di për rastin konkret për cilën ju po flisni, që të merren fragmente të caktuara prej çfarëdo gazete dhe të publikohen që të jenë të huajtura, domethënë me qëllime të caktuara. Gjithmonë qasja e një shtypi që mund të jetë I jashtëm për problemet e brendshme të një vendi është tjetër. Mund të shërbejë për shembull si, le të themi, si një vegs që mediumi I caktuar t'i futet storjes edhe ta çojë deri në fund. Po nuk është e pëlqyeshme që të transmetohen fragmente të caktuara për çfarëdo çështje. Duhet pas parasysh një gjë, çka është interesi I opinionit publik dhe çka s'është interesi I opinionit publik. Me qenë se më tha që jam tash në cilësinë e zëdhënësit, dikur kam qenë gazetar vetë, pa pretendime për të heqdorë për ati profesioni, por kur përballesh me një pjesë të pyetjeve ose me një pjesë të interesimit gazetarëve, të duket sikur personi me cilin punon ose udhëheqësi me cilin ti punon paraqitet një dritë të cilën opinioni publik nuk ka nevojë ta sheh, sepse nuk është interesi I opinionit publik ta di se ku, për shembull, po e marr shembull konkret, se ku I pret flokt presidenti I Republikës, se ku vishet presidenti I Republikës, mund të jetë në një interes të posaçëm. Mbi të gjitha, unë asnjëherë nuk e kam kuptuar pyetjen që mund parashtrohet brenda 12 muajve, pyetja e njëjtë, se është atë zënë presidenti I Republikës Kosovës. Ndoshta mund ta paramendoj duke u bazuar në kushtetutë dhe në po e quaj
në përpjekje për të gjetë një farforme se a do të presidenti në qoftë se nuk mund të kryejë detyrat e tij, atëherë a do të jap dorëheqje apo jo. Me thënë kështu mund ta konceptoj, por pyetja e drejtë për drejtë në formën se si parashtrohet ose pyetjet të cilat për mua nuk janë pyetje të interesit përgjithshëm shoqëror, atëherë nuk e kuptoj. Shumë herë janë paraqit elemente të cilat për mu nuk kanë pas të bëjnë as me gazetarin e mirëfillt, as me gazetarin hulumtuese, po diçka gjëra të cilat për një moment kanë zgjuar një kërshëri të një gazetari ose të një personi të caktuar, po që nuk kanë paraqit interes. Desha ta bëj një pyetje apropo presidentes Atifete Jajaga. Kam lexuar, kam përcjell mediumet televizive kemi dy gjëra dominante në gazetarit të Kosovës. Ajo që dominon nëni është gazetaria spekulative. Nën dy është absolut 90% këto ta dëshmoj me çdo emision, është gazetari spekulative, është gazetari tendencioze, është gazetari jo profesionale dhe për shembull rasti i transmetimit që është transmetuar intervista me Nazim Bllacën në Radio Televizion të Kosovës, ku unë punoj, asnjë medium publik nuk e kishte transmetuar atë intervistë. Njeriu i cili vetë akuzohet se ka vrarë njerëz, qohet edhe ban për 5 pore në atë intervistë kryeministrin e Kosovës ose fytyrat publike. Mund të ndodhë që kryeministri ka bën ndonjë vepër edhe më të rëndë se sa çka thot Nazim Bllaca, por nuk ka dëshmi, nuk ka kurrë, mbi bazën e kësaj po flas. Tani kalojmë te presidentja. Për shembull, me tendenca të jashtëzakonshme është raportu këto ditë pjesëmarrja e saj në ballo, që unë duke qenë kështu katonar kam qenë edhe në iftum, por nuk kam marrë me nusën time. Për shembull, po të pyes, kjo ballo, pse asnjë medium nuk raportoi çfarë karakteri ka pas? Të jemi sinqert, balloja është organizuar nga ambasada austriake, është hera e parë që organizohet në Kosovë, është një ballo tradicionale në Austri, jo e formës këtill, por e formave të ndryshme dhe atë natë kemi marrë vesh rreth 300 ballo të tilla organizohen në shtetin austriak. Balloja ka pas një qëllim të caktuar dhe qëllimi ka qenë bamirësia dhe ka qenë ballo humanitare. Janë mbledh fonde të caktuara për klinikën pediatrike të Prishtinës, të qendrës klinike universitare. Balloja është transmetu drejt për drejt, pjesë, drejt për drejt në televizionin Klan Kosova, por balloja është përcjellë edhe nga mediat e tjera. Nuk ka qenë mbyllur totalisht, që njerëzit mos e marrin vesh se çfarë ka ndodhur. Fotografitë të cilat janë paraqitur në mediat në Kosovë janë fotografitë që janë marrë prej pamjeve televizive dhe jo prej fotografive që janë bërë brenda ose që ka mund t'i bëjë dikush me qoftë me telefon ose me fotoaparat. Balloja thjesht ka pas karakterin e saj humanitar, thellësisht humanitar dhe prandaj është vendosur që të shkohet. Çështjet tjera janë pse janë ndërlidh situata të caktuara për një ditë të caktuar, por asnjë prej mediave nuk e ka paraqit të paktën me një fjali ditën e parë kur është raportuar çështja e karakterit humanitar të kësaj balloje. Tendenca ka qenë që të paraqitet sikur presidentja nuk çan kokën për askën në Kosovë, se presidentja nuk angazhohet për të pagjeturit, që ka qenë dita e të pagjeturit ditën e 27 prillit, dhe se presidentja nuk është fare interesuar për atë se çfarë ndodh në Kosovë, përkundrazi. Gjatë gjithë periudhës sa ka qenë në zyre, do të thotë në periudhën një vjeçare, presidenti i Republikës Kosovës ka takuar rregullisht përfaqësuesit e organizatave dhe shoqatave të familjarëve të pagjeturve dhe gjithmonë në takimet e saj që i ka pas jashtë, por edhe brenda, me faktorin ndërkombëtar dhe me atë vendor, e ka ngrit çështjen e të pagjeturve. Tashti, pse lidhen dy gjana brenda një dite, është çështje tjetër. Neve kemi pas përmes protokolleve njoftuar edhe organizatorët edhe të ngjarjes në Mej, edhe të ngjarjeve tjera brenda ditës, se nuk do të ketë. Por e njëjta gjë me siguri do të ndodhte sikur edhe të shkonim në Mej dhe pastaj në mbrëmje të shkonim në Ballo, sepse sërish do të ndërlidheshin të dyja ngjarjet, pa e specifikuar se cila ishte
cili ishte qëllimi i ballës. Muharrem, kur thash që dominohet gazetaria jonë për gazetarisë spekulative, jom nisë edhe prej shkrimit tanë që ke pas në zeri këtu ditë. Nuk e di unë, për shembull, nuk do të... Ose ti thu që ka gazetarë që janë të ndërlidhur direkt me politiken, ose me klanet caktume, ose me grupet e interesave të ndryshme. Ajo çfarë unë fakt kam shkruar është se ka plot grupe gazetarësh, ka plot gazetarë që bëjnë punë të pista dhe janë të gatshëm në një situatë caktuar që t'ja bëjnë gjëmen dikujt edhe të mos japin llogari. Ajo që unë fakt kam shkruar në këtë analizë është për shembull që në mesin e politikanëve ka plot horra, të cilët janë shumë të gatshëm që t'i shkelin në qafë mediat dhe gazetarët e caktuar, edhe që në fakt ajo që unë vazhdimisht po provoj që ta them është se një raport ndërmjet grupeve të caktuara të interesit, ndërmjet opinionit, ndërmjet atyre që e marrin informacionin dhe atyre që e prodhojnë, duhet të ekzistojë. Nuk dua, për shembull, unë jam vetë gazetar dhe nuk dua që në një farforme të deklarohem se jam kundër komunitetit gazetarëve, përkundërzi, unë besoj që ata e kanë një drejtë shumë të madhe që nenet e kontestuara të saktësohen dhe të përpunohen deri në skajshmëri në mënyrë që të eliminohen të gjitha mundësitë e keq interpretimeve dhe të gjitha mundësitë që këto dy nene do të krijonin qarqeve të saktuara për të shkel lirinë e medias. Në fakt, gazetarët ndoshta për te kësaj kanë mundur të kërkojnë për shembull miratimin ose futjen edhe të një neni ku do të sankcionohej çdo përpjekje kujdoqoftë për të shkel lirinë e medias. Ka plot shtete që e kanë një nen të saktuar dhe të mos provojnë që t'i heqin këto dy nene që i thrasin përgjegjësi mediat dhe gazetarët. Në fakt, askush nuk mundet që të jetë përtej ligjit, që të jetë larg ligjit. Në fakt, në situata të saktuara, secili duhet t'jap përgjegjësinë e tij. Ka probleme në mediat e Kosovës dhe është folur shpesh për shembull për kontrollin që mund të kenë grupet e caktuara të interesit, grupet politike, qeveria, njerëz të fortë të politikës dhe të biznesit. Ne duhet t'i shohim të gjërat në sy, në fakt, edhe të themi se njerëzit e fortë në shumicën e mediave i kanë njerëzit e tyre aty. Edhe tashmë nuk kanë nevojë që ta ushtrojnë kontrollin e tyre nga jashtë, sepse kanë fut kolonën e 5 brenda. Nuk ka një debat tillë në median e Kosovës. Unë nuk e di pse. Flitet për shembull për flitet më të madhe për mediumin ku neve po flasim sonte, po nuk ka një debat. Unë kujtoja për shembull që media në Kosovë duhet vendoset përfundimisht në binaret e saj. Raporti i fundit e nxjerr keq Kosovën për sa i përket lirisë së medias. Në fakt ka një përmirësim të vogël dhe ai nuk është ndonjë përmirësim përmbajtësor, vetëm se thuhet që janë zvogluar rastet ku janë sulmuar fizikisht gazetarët ose ka pas një përparim për caktimin e pronësisë ndaj medias e tjerë. Neve jemi keq. Jemi pak më mirë se Shqipëria, po në fakt jemi 20 vende më keq se sa Serbia. Edhe Kosova që pretendon që është demokratike, një vend i shtypur nga Serbia, një vend që ka vujt nga një vend diktatorial për shumë kohë, ka ndodhur që për 10 vjet të jetë 20 vende më poshtë se sa Serbia për sa i përket lirisë së medias. Unë kujtoj që kjo është shqetësuese. Nuk janë vetëm dy nenet e kontestuara. Shoqëria në Kosovë, politika në Kosovë, institucionet në Kosovë dhe mbi gjitha komuniteti i medias dhe i gazetarëve duhet përfundimisht që të hapin debat për këtë. Edhe ta kthejnë çështjen në përmbajtje. Pse Kosova për shembull është kaq keq? Pse Kosova për sa i përket lirisë medias është 22 vende më poshtë se sa Serbia dhe Malizi? Neve kemi ardhur në një pozitë kur është krijuar një lloj mosbesimi i institucioneve ndaj gazetarëve dhe i gazetarëve ndaj institucioneve. Do të thënë ekziston një farë shkputje ose një lloj po e quaj tendence për të pa përmes prizmave të ndryshme në raport me njëri tjetrin. Ajo që e thot Muharremi është që të hapet, unë edhe vitin kalum i kam thënë edhe kryetarit të AGPK-s, që ta bëjmë një lloj tradite të takimit ose të diskutimit të problemeve të ndryshme ndërmjet institucioneve dhe gazetarëve, të asociacioneve dhe të shoqatave të gazetarëve, që të trajtojmë të gjitha temat në mënyrë të hapur. Dhe kemi çka me i thënë janë tjetrit. Nuk mund të ketë thjesht
vazhdimësi të këtij mosbesimi ndërmjet edhe institucioneve me gazetarë dhe të gazetarëve ndaj institucioneve, sepse kjo shkakton gjithmonë tendenca dhe shkakton gjithmonë probleme në të ardhmen. Na kret, unë një herë kam pasur që neve kret jemi daje nipa, po kjo nuk na bën në këtë shoqëni nuk na bën më pak përgjegjës ose më shumë përgjegjës. Na bën që asnjëri prej tjetrit nuk mund të ndikohemi. Neve duhet thjesht ta mendojmë se si duhet të zhvillu matutje formën e bashkëpunimit ndërmjet vete dhe formën e dialogimit mes nesh. Dialogu është ajo që ndoshta mundet me i zgjidh një pjesë të kësaj që thotë Muharremi që neve jemi në një pozitë keqe me rangimin e lirisë së mediave në Kosovë në raport me vendet e tjera. Për fatin tonë të keq, ne kemi pas disa mediume që kanë qenë pandershme, disa që janë mbyll, disa që kanë fillu më vonë, disa që kanë qenë grupeve të caktuara të interesit e tjere. Qarshia në Kosovë flet për shembull për mediumet të caktuara të kujt janë, interesat e kujt përfaqësojnë, për kë punojnë, e tjere. Këto nuk bëhen temë e debateve. Flasim për profilizimin e gazetarëve i cili në fakt është i pamundshëm. Edhe për gazetar kush me kanë ashtë, kush janë jarana, kush dalin dark, kush, Unë nuk po du me folë për këtë pjesë. Po duhet me, për shembull mu më kanë thonë 1 milion herë dhe më shkruajnë teleshikues pse asnjëherë nuk e merr kryeministrin e Kosovës në emision. Janë 2 arsye. Një herë, mos më ka ardhur kurr, mu ka herë më vinë. E para që nuk më vjen në emision, në ne, s'vjen kurr. Në ndë që kur njët s'ko më ngërdark me kryeministrin e Kosovës, kur njët absolut, dhe nën tre, etika nuk ma lejon për shkak të kalu me stime që unë për shembull dikur kam qenë me kryeministrin ose me Ramush Haradinin, dhe në aspektin etik nuk mundun dhe ta marrë intervist një njeri me cilin kam qenë mik. Kanë shtë kështu apo ja? Vllahiu ti po hap një temë për shembull. Shqipëria për sa i përket lirisë medias është pothuajse në fund fare. Ata, komuniteti gazetarëve atje, bëjnë ndonjëherë zhurmë sepse është kështu e tjere dhe pushteti na e ka zonë frymen. Në fakt nuk është kështu. Media në Shqipëri më shumë se sa në çfarëdo vendi tjetër është shndru në levë të pushtetit. Sigurisht. Kemi mediat më të fuqishme që janë deg e njërit krah politik. Absolut. Edhe ata në fakt bëjnë politikën e këtyre grupacioneve të mëdha politike në Shqipëri edhe nuk mund dalin prej rrethit, sepse afarojnë bashku, biznesit i kanë bashkë, dhe ardhmërinë e kanë bashkë. Prandaj në një lasht kundër Sali Berishës, Klan Kosova, po edhe Klan Kosova mirë e thash, po TV klani, se dhe këta ndegët, janë absolut 100% me Berishën, ato e dinë gjithë. Fatkeqësisht, po e marrë shembullin e Shqipërisë për të paralajmëruar ndoshta një rrezik që kjo po ndodh të ne fatkeqësisht. Një rrezik që ndoshta edhe media në Kosovë dal nga dal, unë nuk do doja ta besoja për shembull se mund ndodh i njëjti skenar dal nga dal, po futen për 1 milion arsye në strehen në setullin e grupacioneve të caktuara politike të mëdha ose të vogla, por që janë të determinuara me interesa fatkeqësisht edhe financiare. Neve kemi edhe mediat private, për shembull, që presupozohet që do duhet kishin një farloj ndoshta lirie më të madhe, një farloj komoditeti që t'ishin më kritike edhe ndaj opozitës, edhe ndaj pozitës, edhe ndaj qeverisë e tjere. Fatkeqësisht edhe disa prej mediave private kanë funksionuar në sistemin han-han. Ndonjëherë kanë qenë tepër kritike, le të themi, ndaj qeverisë, në një kohë të më vonshme kanë qenë tepër bashkëpunuese me te, e tjere. Në përgjithësi, mendoj që në mënyrë që të largohemi pak nga ato aspektet teknike të problemit. Në përgjithësi mendoj që edhe kodet e kontestuara, domethënë edhe infrastruktura ligjore që përcakton që e rregullon këtë problematikë të materie. Mirë po edhe përmbajtja në mediat e Kosovës është një çështje shumë serioze e cila kërkon një debat. Ju e dini shumë mirë për shembull që përpara se të emrohen drejtues të caktuar të mediave të caktuara në Kosovë, fillimisht e merr vesh Qarshia, edhe më pastaj hapet konkursi dhe pak më vonë zgjedhen ata njerëz që përfliten nëpër kafehane edhe nëpër Qarshi. Këto janë çështje serioze. Janë çështje serioze për shembull edhe plot probleme tjera. Shembull,
A ma shqetësuese është për ty, se Arbri tash nuk ka drejt përgjigjet se është pjesë e një institucioni. Ore burri Vllahiu, për mu si gazetar është shqetësuese qysh që 12 vite nuk o hap debat pse ne si gazetar nuk kemi qasje në dokumentat publike. Pse une nuk mundem me shku me marrë fakturen e një ministri, të një kryeministri ku ka hangër drejk. Edhe me bon publike në emisionin tim me thonë filan ministri ka hangër drejk, filan restoranin dhe ka pagu verë, pije alkoholike me pare të tatim paguzve 200 euro një shishe verë. Kjo fare nuk kam brengose për kolegë tu, edhe për të met, servisimi makinave që bëhet falc. Unë shkoj një ditë të një automekanik, edhe a i më thot, vinë këtu truprojat e ministrave të X ministrit, edhe më thojnë, ja 30 euro, më jep një fakturë që i kam ndru gomat automjetit, pa i ndru fare. Pse nuk u bo Muharrem një debat i tillë për qasjen dokumentat zyrtare, po tash më njëra u bom të tonë kundër kodeve. Me sa di unë ka pasi debat, ka edhe një farë lloj ligji që garanton... Është ligji mrekulli është. A më shkot të Arbri Badjohas të jep faktura. Nuk e di, për shembull Arber mund të flas vetë për fakturat e presidencës, e tjerë, po kanë shumë buxhet. Ka disa arsye, për shembull, këtu nuk është vetëm problemi i medias i gazetarëve ose i komunitetit në përgjithësi të gazetarëve. Ka edhe njerëz për shembull që e kanë një lloj frike, një farë lloj hezitimi. Unë nuk besoj për shembull që ai ustaj i veturave, i makinave do të ishte i gatshëm që të fliste publikisht për ato që ju ka thënë juve në konfidencë. A mujna me përdur kamerën e mshef në këtë rast? Ju e dini për shembull që përdorimi i mjeteve të mshefta është një kapitull shumë i madh. Sankcionohet tmerrsisht shumë dhe pothuajse përpos në raste kur bëhet fjalë për për sigurinë e një komuniteti të madh, për shembull, për sigurinë nacionale, për interesat jashtëzakonshme për publikun, ndryshe nuk mund të përdorë. Të qasja në dokumentat zyrtare, Muharrem ka në drejt, është një ligj cili përcakton qasja në dokumentat zyrtare, plus që ka dhe një gjatë tjetër, të gjitha qasjet që shkojnë përmes prokurimit ose tenderët që mund të hapen, mund të shihni edhe në faqen e internetit dhe mund kam bërë disa herë. Ajo që është në një farë forme shtrembrimi faktit është sepse kur merret qasja në dokumentat zyrtare dhe kur ti e merr një dokument zyrtar, nuk mundesh, nëse nuk është realizuar një shumë e tillë, nuk mundesh me akuzuar. Ne kemi pas 2 raste, dhe rasti i parë ka qenë me kinse blerjen e telefonave që nuk i takon zyrës së presidentes, ka qenë vitin e kaluar në prill të vitit kaluar, 10 ditë pasi ka marrë detyrën presidentja, mandatin e saj. Dhe ka qenë një shkrim tjetër për kablët të cilët janë fut në zyrën e presidentes, kablët kablorit, televizionit kablovik. Në të dyja rastet nuk ka të bëjë me të vërtetën, në rastin e parë madje nuk ka të bëjë fare me atë që është shkruar, por pavarësisht prej të gjitha gjanave, mbetet gjithmonë sqarimi është një diçka që nuk e mbush nevojën ose kritat nevojën për ta paraqitur një realitet. E dyta, ajo që është shumë e keqe, është që disa gjëra mund edhe të përzihen. Për shembull, po ju flas shumë herë shkruar për neve këshilltarët e presidentes që shkojnë së bashku me presidenten në udhëtime zyrtare dhe na janë përgjithësuar gjanat. Në popull njihet mëditja si diçka që është para thatë të cilën ti e merr për nevojat e tua ditore. Neve na janë shumësuar gjithmonë mëditjet tona dhe unë mund t'ju them shumë sinqerisht që nuk është ajo që është paraqitur në media, është 3 fish më ulët se ajo që paraqitet në media. Pavarësisht prej kësaj, shumë herë ka pas arsyetime, po ajo është mëditje së bashku me akomodimin e juaj. Jo, duhet nda 2 gjëra. Është mëditja që merr një person brenda ditës për ushqimin e tij ditor dhe është akomodimi që ndahet prej pjesës mëditjes. Në akomodim
prapë është e sqaruar që shkon në një shumë caktuar, nuk të i kalot e shumë, në qoftë se është më e vogël, akomodimi kthehet pjesa tjetër në aktivitetet që bëhen jashtë vendit, nuk e kanë vetëm sa për të shku për sy e faqe, nuk e kanë sa për të shku mu shëtit këshilltarët e presidentes bashkë me presidentin, po flas për zyrën tonë. Nuk janë aktivitete që ti del jashtë vendit sepse ke nevojë mu shëtit me aeroplana në përbot, jo. Ka të bëjë me aktivitetet shtetënore dhe vizitat shtetënore, pune, zyrtare dhe vizitat të cilat çojnë peshë për Kosovën. Paraqitet një vizjon i Kosovës, paraqitet në një farë forme, paraqitet shteti i Kosovës në të gjitha këto takime. Unë nuk e di, herën e fundit na është bë punë e madhe sepse na është thënë që kemi qenë në përmesha dhe në restorane, me thënë të drejtën ka pas një vizitë jashtëzakonisht e mirë, e suksesshme, edhe përveç tjerash është pa edhe këtë ditë që kryetari i kolegjit ose Universitetit Dartmouth është zgjedhur edhe drejtori i bankës botnore dhe ne kemi për presidentja ka pas takim në atë periudhë kur ishim në Shtetet Bashkuara të Amerikës me këtë njerëz. E pastaj kanë vazhduar vizitat dhe takimet me njerëzit përfaqësuesit më të lartë shtetit amerikan. Dhe tash është pak problem me paraqit gjithë realitetin. Në momentin që çon sqarimi ndodh që shumë herë dhe nuk të botohet sqarimi. E ke problem në komunikim me opinionin publik. Opinioni publik duhet me e ditë se çka bëjmë ne. Neve jemi mundu që t'jemi të hapun përmes edhe kumtesave, përmes edhe intervistave, përmes paraqitjeve tona publike në televizione. Por në momentin e parë që ka një tendencë për të paraqit ose shtrembru faktin, atëherë është çështje tjetër. Muharrem, të duk interesant Arber tash në problemin e Zavonës, që tash ka qenë kështu 100% Zavonës i presidentes. Këto janë probleme për shembull që Arber është nga pozicioni i zyrtarit i zëdhënësit brenda presidencës Kosovës. Problemet të ngjashme kanë, unë besoj, edhe ministritë respektive ose veçanta gjitha, edhe kryeministria, problemet të ngjashme ka edhe sindikata, edhe opozita, edhe partitë politike. Unë gjithmonë jam në anën e gazetarëve. Ajo që në fakt po flet Arbri është një pjesë e shqetësimit që ka presidenca e Kosovës në raport me median Kosovë. Problemet të ngjashme, mi lejem t'jesh i bindur, kanë edhe ministritë gjitha veç edhe kryeministria. Problemet të ngjashme kanë edhe gjitha institucionet publike dhe private me media në Kosovë. Unë gjithmonë jam në anën e medias dhe të gazetarëve, edhe për mua nuk janë shqetësuese segmentet jo profesionale të qasjes gazetarëve, nëse ata mund t'jenë të interesuar se ku ka dërkuar presidentja, nëse është me barë ose nëse nuk është, sepse këto janë ato smundje që një media e caktuar, një vendi, siç është edhe Kosova, duhet i kalojë. Shqetësuese janë pjesë tjera që janë shumë më serioze, kur media të caktuara bëhen pjesë e proceseve duke mbajtur anë të njërës ose palës tjetër. Ju e dini për shembull, ne kemi qenë dëshmitarë këto disa vjetët e fundit, në sa procese kanë qenë të implikuara mediat të caktuara, qoftë me kompani publike, qoftë për të marrë, për të thithë donacionet mundshme, qoftë për të çupojnë politik, për të shkatruar një vijë, për të mbështetur një tjetër. Ky është shqetësimi im. Nuk është shqetësimi që media vuan nga këto gjëra që janë elementare që shumë shpejt do t'i mësoj edhe dikur nuk do t'jetë absolutisht interesante nëse presidentja ka vallëzuar ose jo në ballën vieneze, por do të merren me përmbajtjen se cilat janë detyrat e presidentes, sa ajo po i zbaton ato, ku e ka shkel kushtetutën dhe me çfarë. Por kjo është gjendja jonë. Si përfundim, jeni për apo kundër nenit 37-38? Nuk mund të përgjigjem pro ose kundër. Unë jam që presidentja e vendit t'i rikthej në rishqyrtim në Kuvendin e Kosovës, edhe Kuvendi i Kosovës dhe Komisioni përkatës të zhvillojë gjithë konsultimet e mundshme edhe me komunitetin e gazetarëve, edhe me grupe tjera të interesit, edhe gjejnë një zgjidhje që do të ishte, nëse është e mundur, kompromisi për gjithë ose e përshtatshme për gjithë. Nuk jam për heqjen e tyre, jam për korrigjimin e tyre. Ajo që do thotë nuk mund ta jap tash në këtë moment është përgjigjja të cilën e kërkoni ju. E para sepse unë fillim e thash neve nuk e kemi marrë kodin. Në momentin që vjen neve do ta shqyrtojmë dhe do ta analizojmë deri në fund. Besoj që me të gjitha palët dhe grupet e interesit do shqyrtohet kodi,
në veçanti dy nenet e debatueshme, 37 dhe 38, së bashku natyrisht edhe me përfaqësuesit e gazetarëve, dhe unë besoj që neve do të gjejmë një formë që do t'i në një farë forme do t'jetë në përputhje edhe me standardet evropiane. Do të thotë ka elementet mira edhe në standardet evropiane edhe në Konventin Evropiane për Drejtat e Njeriut dhe mund t'i shohim domethënë se cilat janë praktikat evropiane. Por unë nuk mund të them se çfarë mund të ndodhë në këtë moment. Mund të flasim pasi që të vjen kodi në zyrën tonë. Faleminderit shumë që ishit. Klasik. Nderuar teleshikues, do të vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit pa Rrotlla rreth debatit për kodin penal 37 dhe 38, pra nenet e këtij kodi që kanë qenë shumë bujë dhe debat në mesin e mediave kosovare. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim banja Nëna Naile në Klokot është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, pelloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Arber janë garanci e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stimet e vitit. Të nderuar teleshikues, ashtu siç e paralajmëruam, po vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit. Në pjesën e parë kishim të ftuar zëdhënësin e presidentes Satifete Jajaga Arber Vllahiu dhe Muharrem Nitaj, gazetar i cili ndër tjera ka punu për BBC-n. Tani në studio kam kryetarin e shoqatës së gazetarëve profesionistë të Kosovës, zotin Arben Hametis. Po tham zotëri, po më fal, Arben, mirë se ke ardhur. Më obligon me thonë zoti Zek. Faleminderit. Që kish me qenë shumë e panatyrshme për shkak të natyrës marrëdhënieve që i kemi. Po edhe nuk e preferoj këtë fjalën zotëri, me thonë drejtën, ndoshta është pak smundje nga Suedia. Është debatu shumë në 37-38 i kodit penal. Pse jeni kundër këtij kodi? Për shembull, unë jam per. Ti je kundër, pse? Pe kuptoj ironin me fillim të muhabetit, po si e për, se ju njoh nëse flasim në gjuhën e respektit, ju njoh moti edhe s'mundesh mu kam për. Edhe nëse e për, kena me të marrë me zorë me të këtij kundër, se ka shumë hapësirë në ato dy nene të famshme, cilat mundën mu keq interpretu. Për shembull. Për shembull, nëse një vepër penale thotë është bërë nëpërmjet medias, përgjithësi ka autori, nëse jo autori redaktori, nëse jo kryeredaktori botuesi, nëse jo botuesi shtypshojësi. Po nuk kallëzon çka është vepër penale me anë të medias. Nëse flet për veprat përkundrazi, në anë 38 thotë që kjo vlen vetëm për veprat penale që nuk përmenden në këtë kod. Atëherë çka është vepër penale me anë të medias? Do të thonë nuk ka qartësim. Nuk ka qartësim. I bjen që vepër penale që len aty mu keq interpretu, një prokuror ja ka i nati Vllahimit, se Vllahimi e ka përmend me një emision, një dos të atij prokurorit, që është i korruptum, edhe ai prokurori nalet edhe e këshyr Vllahimin, thotë Vllahimi ka bo vepër penale me anë të medias, pse e ka ftuar Arbenin në emision. Po. Ai me kod e ka të bazuar. Mandej unë edhe te duhet më shku dhe më përball në gjykat për mi kallëzu që s'është vepër penale pse më ka thirrë mua në emision. Mirë, veç nëse ti dikën defyn në emisionin tim, e akuzon, dhe unë nuk kërkoj dëshmi fakte prej teje. De facto nuk po nisim te burgu këtu veç, a kam bënë si autori i emisionit vepër penale që si morën mbrojtje? Nuk ka vepër penale. Po jo është vepër shpifje ose fyrje që sipas standardeve të BE-s është e dënueshme, dënohet shumë rënë bile me xhob, edhe në Kosovë dënohet me xhob ajo punë. Mundet me armën a dënu me pare të jashtëzakonshme nëse na kena shpif dhe kena fy. Po nuk mundet me na çu në burg. Se standardet e BE-s, Bashkimi Evropian në vitin 2007, me anë të një vendimi të veçantë,
ka thonë që gazetarët duhet më majtë përgjegjës me procedurë civile, për ato që e bajnë, duhet me u dënu nëse kanë gabu, po nuk duhet me uqu në burg, se kur e qënë në burg, e kem shel një goj, e me mshel një goj është veprim kundër lirisë shprehjes, si a lejon ati ma mundësin me u shprej. Na vetëm po lypim me u kanë të barabart me qytetarë tjerë. Si pas kësojnë po dash kanë burg me qëndru të në kohën. E po, që kjo është ideja. Na nuk po lypim se është kriju konfuzion, edhe shka janë munu këta politika me bo, janë munu me thonë që këta po lypin mësë mu dënu kur. Prandaj të kumë thirë me mësëqaru, se për një mesh të bëni konfuzion i Jemi të lypë mësë mu dënu. Krejt ligjet në Kosovë që vlenë për krejt qytetarët e Kosovës, për fshirë dhe për shpifje dhe fyllje, vlenë edhe për gazetarë. Na vetëm spodojmë një diçka ekstra me pas. Veprën penale me anë të medias. Çka është ajo? Nëse ke nxit urrëtie, ajo është veprë penale, edhe nëse e ke bënë nëpërmjet medias, edhe nëse e ke bënë nëpërmjet partisë politike, edhe nëse në të burrave atje ke fol para 20 vetave dhe ke thonë që krejt filan, një grup caktum duhet me i zhduk se anena knena. Edhe nëse baba ka fol me shumë djem që i ka mundet mi pas 10 djeme, këtu bim publik në Kosovë vlerësohet 4 persona, i bjen edhe baba kur të fol me djem me omen zitu rejt jo veprë penale. Pse po duka me egzistu veçant një nen që thot vepra penale me anë të medjes? Pse atër se kanë bo vepra penale me anë të partisë politike, vepra penale me anë të tubimit publik, vepra penale me anë të organizatës, vepra penale me anë, pse se kanë qartësu për tjera. Pse po e lojnë vish vepër penale me anë të medjes, pa dhënë së sharim që ka vepër penale me anë të medjes. Kjo është sa i përket nenit 37. Që është bo në nenin 38, kanë shkru që gazetari duhet me zbulu burimin, kur rrezikohet jeta njeriut, dhe kur cenohet integriteti trupor, fizik i dikujt. I bjen 2 ministre, 2 zyrtare, me bo mu kap për flok me zveti, ajo është cenimi integriteti trupor. Edhe një gazetar me bo me raportu që janë kap për flok me zvetit, nesër më prokurori të hangër sëndviq, e thirë gazetarin telefonet dhe i thot kalzëm cila ka kap për para për flok. Si ju ka cenu dikujna integriteti fizik. Në qoftë se gazetari nuk është në vendin e ngjarjes dhe thot dikush për shembull që 2 ministre janë shkull për floksh dhe nuk ka e vërtetë, çështja shkon në gjykat, s'duhet me zbulu burimin. Gazetari e merr për obligim për me vërtetu ngjarjen për cilën ka raportuar. Po nëse se vërteton. Sipas kodit etik të gazetarisë, burimi mbrohet deri në momentin kur ti mundesh me vërtetu ngjarjen. Nuk është burim, më tha filani edhe unë peqes në gazete, tash po du me mbrojt. Dhe që a ka këso burimesh, Arben, ti jemi realist, a ka këso burimesh në gazetarit Kosovës? Po duhet me pas, po flasim për gazetarit mirë fill. Mirë, a ka gazetari spekulative si pas te nga njerë? Edhe në Angli ka gazetari spekulative, po ata nuk i kanë këto nene. Edhe në Suedi ka gazetari spekulative. Ndoshta rrëtitës... News of the World u mshel për shkak të shkeljes rregullave etike të gazetarisë. Po ata nuk u qunë me bon një nen që i qënë burg gazetar të parashiku që mundët me pas shkeli. Na nuk po flasim, na po pretendojmë, hajde që pezojmë që sot nuk pas ka media profesionale në Kosovë. Pezojmë që krejt gazetarët në Kosovë nuk janë profesionistë. Po mendojmë që është e vërtet. A menon në herë ky vend me pas gazetarit mirë? Qysh kanë mu kriju gazetarët e mirë, kur ti i ki 2 nenet cilat ja pamundsojnë punën në kodin penal? Do të thotë ky është veprim i cili e fundos gazetarin tash, e fundos gazetarin e tardhmes. Nuk ka gjasa me u bo gazetarin këto kontura. Na nuk jemi për mos me, edhe njerë po thomë, nuk ka rast kur AGPK-ja, Asociacioni Gazetarëve, të paktën sa unë jam në këto 2 vjetë mandat, nuk ka rast kur AGPK-ja ka reagu kundër në vendimit gjykatës, për padin të gazetarëve, kur janë bo dhe gjykatat kanë vendos kundër gazetarëve, nuk ka rast kur AGPK ka reagu kundër vendimeve të Këshillit Mediave të Shkrume edhe Komisionit Pavarur të Mediave, e cilat janë vendime që janë kundër gazetarëve. Pse? Se na nuk jena për anarki. Na nuk kërkojmë që gazetarët me bëjë gjithçka. Na kërkojmë që vetëm mos më kanë të linçum dhe me pas për ligjit dhe me pas të drejtat e barabarta me gjithë qytetarët e këtij vendi, po dhe me pas drejtat e barabarta me krejt kolegë tonë që janë në përbot. Mirë, Arben, për këto 2 nenet më sqarove, dhe sinqerisht po thamë hera por më binde me mbrojt vijën tonë. Seriozisht po thamë, se unë për vetë jam ka për këto 2 nene.
Jem ko perë dhe jem ko dhe për nene halo ma të repta, bibozën e asoj që mas pore une as i lexoj nenet se kam autocenzur timen. Dhe ndjeki ato kritere për cilat ti po flet. Pikrisht. Pa e verifiku une një lajmë në 5 burime, nuk lejoj me u transmetu në emisionin tim. Ose nuk lejoj që një kriminal me ardhë në emision timin për shembull edhe me fol si patriot. Një kriminal flet si kriminal, një njeri shpesher po dominon gazetaria nga spekulimet. Du me të bon një thirrje publike, ty si kryetari i asociacionit gazetarëve, profesionist, sinqerisht po të them, po të baj në emrin e redaksis time, të emisionet pa Rrotlla. A mund të kemi një kompaktësi të tillë, të gjithë mediave, të gjithë gazetarëve të Kosovës, për një problem që mu 12 vite po më shqetëson, qasja në dokumentat zyrtare të Kosovës. Sepse, më falë, veç ta që i pyetjen deri në fund. Për shembull, unë jam të mërësisht i interesum me ditë, sa shpenzojnë ministrat, me shku mja verifiku këshilltarëve të kryeministrit thirrje telefonike, darkat, drekat, udhëtimet, në cilat hotele flajnë, kryetarëve të partive politike që janë në opozit, thjesht me bon një verifikim të detajum të paras publike. Nëse kemo burë këtë luks, është e vërtet? Qyre, tash, po du mund të lidhë dhe pak me kodin, se lidhet me këta, që e ngrite. Kur kanë nisë me bë kodin penal, kur e kanë bë kodin penal, na kemi kërku këta me marrë shambull kodin penal të Kroacisë. Pse të Kroacisë? Së është i vetëmi vend në rajon që është i ka plusu kriterit për bëhe. Këta kanë shku e kanë marrë rastin e Maqedonisë, Serbisë, në Serbi është njëjtë si kur të na, do më thonë përkthimin e kam prej Serbisë, është njëjtë si kur të na. Katastrofë. Maqedoni është pak ma keq, se sa të na kodi penal, në Shqipni është pak ma mirë. Ne nuk kanë shku me marrë të Shqipnisë bile që është pak ma mirë, po kanë shku e kanë marrë të Serbisë, që është ma keq. Edhe, na patëm kërku, si kur në Kroaci, qysh është, në Kroaci me kod penal, është vepër penale e një zyrtari të institucioneve, nëse e ndalon qasjen e gazetarëve dhe publikut në informacione zyrtare. Atje shkon në burg zyrtari i cili nuk i kallëzon gazetarit sa ka shpenzu ministri me për këtë shqip. Qështu shdosht me ka burë? Këtu të na po munohen me të shti, me e zbulu ato që të ka kallëzu. Po. Sa ka hargju ministri, ose me të qunë burg ty si gazetar. Këta po shkojnë kretë kundërtën e asaj që kanë shku vendet e Bashkimit Evropian. Kjo është devalvim, kur këta edhe me media, po menoj, bajnë që si trika, nëse folim në gjuhën popullore, bajnë që si trika, a mundi me paramendu shka janë të bojnë me shoqata tjera, me grupe tjera, me njerës që janë të dëshprum, me njerës që potencialisht nuk e kanë fuqin që e kanë mediat për me folje, për me dalë në pa Rrotlla, me dalë aty, me botë madhe punë. Për shambull, e lypi kam që sa ko, e lypi të nderin e urës, të rreth rrotullimi ka shkish për fush Kosovë. Ishtë qa? Le që u qa, po s'ti dhonë dokumentat, me shiku afatet, kur ka pos I kanë kalu? Absolut, kjo vepër penale që e bandë me thonë një ministri e caktume, ose ura të aeroporti, ose trashësia e asfaltit, ose qaj ashtë asfaltit 8 metra kjo e ka maru 6. Dhe në këto neve nuk kemi mundësi prandaj për mu, edhe për redaksin time, kjo është ma shumë brengose se sa nenet. Sinqerisht po të thamë. Unë po të regoj, nëse asociacioni me mundu që me kod penal me regullu këtë qështje. Se cili do zyrtar nuk e kish nalë qasjen në dokumentet këtë rast turës, kur e kish ditë që në kod penal mundet më shku në bërgë. Se tash është e uleksi. Këto nëse prokuror tonë se kishin marrë rastin, gazetari kish shku ishan kur në uleks, e kish marrë uleksi. Këta leqë se morën parasysh ato që na kemi kërku. Më botë sikur në vendet ku ka përgjësi. Këta shkun edhe e banën të kundërtën. Lëpën që mu zbulu burimi i gazetarit. A din që drafti i parë, na faka, a din pak ju ka hek marrja këtyne pse ka kalu një amandamenti joni e që e hek piken e 2 të nenit 38. A din që në piken e 2 të nenit 38, ekspertat e famshëm që e kanë draftuat kod, e që po prezentohen në për publik si ajka e ekspertëve juridik në Kosovë. I
kanë fut 20 vepra penale ku gazetari detyrohet me kallzu burimin. A si ekspert, a si përkthys? Ata po doket që janë konë përkthys. Përkthys të kështu. Ti Po janë konë edhe ekspert, janë konë edhe ekspert për një çështje. Kanë shku dhe i kanë marrë do praktika që nuk zbatohen më në Bashkimin Evropian. Për me arsyetu këta që e kanë bë, neve na i kanë përmenë në Belgjikë, rastin e Belgjikës. Çka banëm na, morëm konstitutën e Belgjikës, për një me aty ka nenit 37, që kjo përgjithësia ujvara e përgjithësisë, ku nuk është gazetari, është redaktori, ku nuk është redaktori, o kryeredaktori, është votuesi. Edhe unë ju drejtova me një email shumë thjesht, shumë lehtë ombudspersonit Belgjikës. Edhe e pyeta, përveç organizatave partnere, në Federatës Ndërkombëtare këtyre, e pyeta ombudspersonin, na ka mundësi më dhënë një interpretim pse e keni shton kushtetutse në vend i Bashkimit Evropian. Edhe ai ma shkrujti tha, po më habit fakti ku kanë mujt me gjetë këtë relikt ekspertat e juaj. Kjo tha është kushtetuta jonë është shumë e vjetër. Tha dhe ka mbet në kushtetutë e shkrume. Tha po pse se kanë marrë nenin ma poshtë që flet për mënyrën që shmunën mu gjyku gazetarët. Në Belgjik, gazetarët gjykohen vetëm prej 12 qytetarëve. Do të më mbledh 12 qytetarë të nahive të ndryshme, edhe me vendos a ka pas drejt gazetari ajo. Tha kur për shkak se kushton shumë shtrenjt juria, prej viteve 90-ta, prokurorët kanë heqë dorë për këtij neni, nuk i njekin më gazetarët se e din që kushton shumë shtrenjt juria. Edhe zakonisht i hupin rastet se qytetarët vazhdimisht, po mënej potencialisht janë me gazetari. Tha, kështu që kjo ka me të vish një sen i shkrum, po që është relikt, nuk ka kur farë vlere. Tha, qysh po dhe kanë juve një relikt tonin, mja u pru tash në fuqi, kur të na është fut në fuqi atër kër u bo kushtetuta a shtetit, po mënej, vite për para. E kam pyetjen e fundit. Ministri i Drejtësisë Hayreddin Kuqi ka për herë të parë një ministër ka thonë jap dorëheqje, pse e keni quajtë si përgjigje e vonume, si gatishmëri e vonume prej ministrit? Se ministria, grupi ekspertëve juridik ka qenë i ministrisë, ata që e kanë draftu. Besojmë që ministri e ka lexu kodin para se me shumë kuvend, edhe kur është bërë drafti. Po kur keni bisedu ju me Mundemi me ministrin? thonë, tash po shkoj hap pas hapi, mundemi me thonë që nuk e ka vrejt. Në rregull, ka kalu në leximin e parë, na kemi shku atër. Ministri ka tregu gatishmëri që me i përfill kërkesat tona. Ne ju kemi drejtu edhe Komisionit për Legjislacion, që ishte autoriteti që kish me vendos tash, ku kryetar është Arber i LDK-s. Edhe me ata u morëm vesh. Edhe na mendum që u kry puna kodit, pe bojna një kod perfekt për media, bile si pas propozimeve tona e bëjke më të mirë në rajon, e bëjke në harmoni me ato të kracisë, vendit Bashkimit Evropian, edhe ish mirë edhe për vendin, ish mirë edhe për institucionet, besojshim na. Çka ndodhi atë në kuvend? Ndodhi që për herë të parë, nën kryetari i PDK-s, sa vend kryeministri, ministri i drejtësisë, mos me përdor autoritetin e vet për mi bindë deputet të partisë të vet, edhe të koalicionit, se çështu jemi marrë vesh me gazetarë, çështu do mi mja bo. Përkundrazi, dole tha unë nuk kam fuqi, tha vendosni çka doni. Për herë të parë në historinë e Kosovës, Parlamentit Kosovës, ndodhi që kryetari i Komisionit për Legjislacion, që vike prej LDK-s, me dalë dhe me fol kundër asaj për çka u morë vesh komisioni vet. U bo një koalicion i famshëm anti-media. Dhe çka u bo aty? U kriju tepër zhurmë, pjesa sidomos ku na ja shohim shumë për të madhe ministrit, u bo tepër zhurmë për shpifjen edhe fyrin. Këtë deputetët shumë folën për shpifje dhe fyrje, a shpifja dhe fyrja janë hek për këti kodi. Nuk ka shpifje dhe fyrje më në kod. Mirë, Arben, veç nga krejt këtë debat, edhe prej deputetëve të PDK-s edhe të LDK-s, a ke vrejt që ka pos një hile, ka pos një tendencë se këta edhe e votun vetë ligjin për turpin më të madh, i ngritën gishtat, e votun, edhe në fund, arsyetimi ma banal, që mund të jap një deputet që voton për ligj edhe kthej thot, jo po ministri ka fajet. Jo, ta shka po themi na, edhe kur është kryo ditë na ju kemi drejtu kuvendit. Po mendoj,
Ministri e marrë pjesën e vetë përgjithësisë, sidomos të pjesa ku është folë për shpifjen e fyrin, që nuk ka dalë mi kallëzu deputetëve të vetë, mi thonë, hej, shkajni të folë pa lidhje, shpifja dhe fyrja e në hek, jeni të dashme votu për sa në katë. Nëse vetëm vërtet, na nuk e kemi ditë që kur takohemi me Haredin Kushin, duhet me shku mu taku me këtë deputet me rend për të kësë. Nuk e kemi ditë, thonë, se zakonisht nuk ka ndodhë kështu në historinë e Kosovës. Tash për herë të parë në ndodhe që na u taku me 2 persona përgjegjës. Haredin Kushin prej PDK-s, Arber Gashin prej LDK-s. Dhe këta 2 persona nuk e shfryzun autoritetin e vetë, përkundrazi Arber Gashi u kthy kundër asaj për shka u pajtu, edhe ndodhe një mishmash aty e pam ku vendin të vendos për me fundos lirinë e shtypit. Tash ajo shka ish ma e keqja, ish që nuk ju kishin spjegu deputetve për shka është puna. Mu më vike marë, mu më vike kesh, sinqerisht, mu më vike kesh, të i pa deputet të Kuvendit Kosovës, antarët e kryesisë, të folë për shpifjen dhe fyrin që vish ishin hek për kodit. Nuk kesh aty mo. Folëshin, është sikur me folë për borë në Prishtinë, ditën kërë pranvera, në pikë xhegit. Nënën tjetër si gazetar, tash për të pësju si kryetari i AGK-s. Atë ka ardhë mirë në aspekt më thojza, mirë më thojza që them ne ra ky marë të upam, ra që ky legje dhe i 5 deputet e Kosovës se çfarë interesa shëmbrojnë, se për shembull të din që ju keni raportu si gazetar shumë herë për mos deklarimin e pasurisë që shumë deputet se kanë bë. Tash kanë thonë këta diçka, na ka ardhur në dorë mi sharrit gazetarët për sharritur. Ti sharrisim. Ç'kjo kon logjika. Ra ky marë të upam është shumë sa një mirë, se na e pam në një kush janë, çfarë përpjekje ka politika në Kosovë, e pam që është tash aspekti pozitiv, e pam një unitet të jashtëzakonshëm të gazetarëve, të komunitetit gazetarëve. Ka fragilizma, ka probleme të ndryshme, po megjithatë reagum më mirë se sa kolegët e rajonit, për shembull, nuk ka ndodhur në rajon një protestë të tillë çfarë ndodhi te na. U pa me gjithat një frym pozitive dhe u pa që këj farveni ka shpresa. Edhe u pa që edhe pse nuk jemi në natyrë, nuk është mirë mu ka një vetë knashën gazetari kur. Ai që thotë unë jam gazetari me i mirë në Kosovë, ai nuk ka gazetar. Ai që menon që unë jam gazetari mirë, nuk ka gazetar. Ai që menon që po du mu bo gazetari mirë, që ajo është gazetari mirë. Po me gjithat na pam që pat gazetarë të mirë, dhe pat njerëz që e kuptun shpejt, sidomos mas debateve që i bom, sa përshë ra emisioni e tash të mora mbështetjen të pa rezervë prej anës tane për punën e 37-shit e 38-shit. Me kusht edhe për qasjen dokumentat zyrtare. Për mua është problemi ma i madhë. Qasja në dokumente zyrtare, është këtë baza ligjore është në vend. Po, ligjin e kemë fantazi. Këtë i kemi, ligjin e kemi në vend. Qështë duhet me zbatu dikush? Që po të tregoj unë publikisht për diçka, se mboj përgjithësi nga ajo që e thamë publikisht. Kam 7 muaj që e kam dërgu një shkresë zëdhënëse të Ministrisë Punëve të Jashtme, në cilë nuk mu ka përgjigj për qasjen dokumentat zyrtare. Për shembull, Ministria Punëve të Jashtme ka bën një kontratë shumë të damshme me paratë të taksapaguzëve të Kosovës, që në vend që me përdor postën normale për me dërgu libra në për ambasadat tona në për Evropë, e di cilën postë kanë përdor? DHL-n. Shpejt. Ju kanë vyt libra shpejt ambasadat. Imagjino kanë qu libra me tonelata me DHL. Dhe këtu bon një dallaver shumë i madhë në këtë kontratë. Dhe ai zadhonësi i Ministrisë Punëve të Jashtme as palla si ka hëngër me u përgjigj. Është problem. Zakonisht... Tash mu e ty kur na bojnë një gjatë të tillë, por një gazetarit shkrejt që s'ka emën medium, që i bojnë ati? Po një qytetari, i cili donë me ditë diçka. Për qytetarë më i sakatun, dhe që dhe qytetari, po e shef që dhe qytetari është vetë disu, se 70% s'do lënëzje dhe hecin farizaj. Nuk shkun heq. Kjo është për me kajt, a? Qëto janë ato efektet e sistemit që nuk funksionon. Pyetja ime e fundit është kjo, ke shpresë se presidentja do e rikthej ligjen? Patjetër. Janë këtë arsvetimet legale të mundshme të botës që i kemi dërgu.
2 nenët e shkelin 6 nenët të Kushtetutës Republikës Kosovës. 2 nenët e shkelin aktin e BE-s të vitit 2007. 2 nenët e shkelin Konventin Evropiane për Drejtat e Njerëzit. 2 nenët e shkelin aktin e Këshillit të BE-s, vendimin e Këshillit të Evropës, jo të BE-s, Këshillit të Evropës të vitit 2000. S'ka më shumë bazë legale për me kthy diçka. Nëse pavarësisht nga baza, do më thonë, në atë intuitën tonë të brendshme, e ke ndin nga takimi që ajo ju përkra? Nga takimi ka qenë shumë, po mënoj, pozitiv. Ajo ka shpreh gjithë gatishmërinë për me mbështet, vetëm që ka pas natyrisht dyshimet e veta nëse na kena bazë të mjaftueshme legale. Baza ekziston, tash e kemi edhe mbështetjen e vonuar të ministrit publikisht që të hiqen 2 nenët. Po besojmë që ka me vepru ma shumë në petkun e nënkryetarit PDK-s edhe me i bind deputet, se tash deputet vendosim. Natyrisht që do të flasim edhe me shefat e tjerë të grupeve parlamentar. Për ata s'jam shumë i sigurt. Në bazë të analizave të mia, thash Hilja ka qenë nga vetë disa deputet PDK-s mjalon kopilin të dera ministrit. Ajo që tash na kemi bon, në harmoni me shumicën e përfaqësuesve të medjave, se krejt është gjithë e pamundshme me i marrë, por shumicën e përfaqësuesve të medjave, është se kemi ardhur në përfundimin që liria shtypit nuk negociohet. Nëse herën e parë, në procesin e parë kena negociu, kena bë marrëveshje, dëll që na kanë rrajt, për me fol hapën pa letra, pa Rrotlla, mas jam pa Rrotlla, tash nuk kena me negociu. Nuk kam u negociu, kena me i qu kërkesat tona, kena me i ofru bazën ligjore, shka të dojmë profesionalisht kanë me pas prej neve, por nëse nuk e bojnë, qashtu që shpo kërkojmë na, kodi ka me meti pa pranum, protesta medjave nuk komunali. Arben Ahmeti, suksese, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ndëruar teleshikues, ishim me kryetarin e gazetarëve profesionist të Kosovës, zotin Arben Ahmeti, që diskutuam rreth nenëve 37-38, për cilat pas një sqarimi se vërtet është debatu që sa javë, po është hera e parë që unë personalisht e marr një sqarim se për çka flitet dhe në bazë të sqarimi del që me të vërtet këto 2 nene e atakojnë shumë rand lirinë e fjalës, lirinë e të shkruarit dhe të shprehjes në Kosovë. Faleminderit shumë, do rikthehemi prapë në studio me njërin prej pronarëve të mediave për të pasur se ai si e sheh pikërisht në 37-38. Zote Rrotlla, ne kemi pas në studio disa mendime, disa kolegë që kanë folur pikërisht për nenin 37 dhe 38. Ju si pronar i Gazetës Kosova sot, pse mendoni se ky nen është kundër gazetarëve ose lirisë të fjalës? Këto 2 nene. Unë mendoj, kur flasim për këto 2 nene, që mëtojnë të rregullojnë çështjen e penaliteteve në media vizive të shkruara apo kudo përmes medjave, paraqet një çështje nga çështjet që ish dasht ti takojnë të kaluarës. Neve natyrisht këto ditë na ka rënë të dëgjojmë edhe nga ministri, edhe nga deputetët arsyetimet ose justifikimet e tyre. Por asgjë të qëndrueshme në fjalët e tyre nuk i ka rënë askujt të dëgjojë. Domethënë gjithçka aty është e paqëndrueshme dhe e pafaktueshme për mediat, nga se ato prekin thellë, ato nene prekin thellë në integritetin dhe në tendim penalitetin e veprimeve të gazetarëve dhe të medjave në përgjithësi, që paraqet një nonsens të kohës në të cilën ne po jetojmë, e sidomos të asaj kohe për të cilën ne po punojmë, që i bie se kjo çështje është plotësisht ndesh, plotësisht në kundërshtim me të gjitha ligjet dhe konventat ndërkombëtare, evropiane, por edhe në botë të cilat vlejnë, për shkak se këto gjëra në ato konventa nuk penalizohen më. Do të thotë edhe po të ishin në një ligj që do ta trashëgonim nga kushdo qoftë,
i përparshëm, ishte dashur që atë ligj ta përmirësojmë, nëse i hymë asaj pune. Por problemi qëndron se këtu te ne kemi edhe jo vetëm zyrtarët kur janë pyetje ligjvënësit, kur janë pyetje ministrat ose qeveria, ose punonësit e qeverisë, zyrtarët qeveritarë. Nuk është vetëm këtu hilja, na kemi hilje në secilën pjesë dhe hipokrizi, do thot, në secilën pjesë të pushteteve. Që do të thotë se ata kërkojnë që kjo është një mesazh që ju mbyllni gojen, sepse juve do ju pret burgu. Dhe ata që janë pak më frikacak dhe nuk gjurmojnë ligjet ndërkombëtare, ata edhe mund të frigohen. Ndërkaq, unë e them në emër të gazetës Kosova Sot, si botuesi i gazetës, se mendoj janë të kota edhe ligjet që e kanë sjellë në parlament. Natyrisht që është tepër imediate dhe e nevojshme që Kosova mos të korritet, mos shkel në fytyrën e vet demokratike të cila për fat keq po i mungon, dhe të përmirësoj ose të fshi nga kodi penal ligjet nenet 37 dhe 38, sepse ato nuk mund të gjejnë zbatueshmëri edhe në këtë Kosovë, çfarë është, sepse Kosova, Republika e Kosovës, shteti i Kosovës, qytetarët e Kosovës, prandaj edhe pushteti i Kosovës, të tri pushtetet, për të cilat ne po flasim, e kanë për detyrë që të zbatojnë këto lami të rregulluara ose të mirë rregulluara nga konventat ndërkombëtare, sidomos ato për drejtat e njerëzit dhe për mediat të cilat janë rregulluar për secilin shtet evropian. Mirë, nëse flasim konkretisht, për shembull, a do duhej me u disiplinu mediat shumë ma shumë në Kosovë në ne dhe në ndë, a duhet gazetarët vetë të kenë një autocenzurë, jo nga ligji, por nga vetja e vetë, në mënyrë që të verifikojnë faktet, të verifikojnë burimet, dhe që mediat të kenë një solidaritet në mes vete, edhe për fenomene tjera. Për shembull, ty si pronar tash damtu prona jote, si medium. Nuk kena vrejt në Kosovë edhe në Shqipëri, nuk ka solidaritet në media. Është e vërtet, këto 12 vjetë, solidaritet ndër media, bile edhe ndërmes gazetarëve, që paraqet një fatkeqësi, dhe asnjë nuk mund të mburremi me këto veprime të cilat do të ishin mirë, që të ishin të organizuara, me plot kuptimin e fjalës pozitiv, po them nga energji dhe qëllime dhe synime pozitive. Por tani, si duket, Ministria e Drejtësisë dhe deputetët e Parlamentit Kosovës, sipas gjitha gjoseve, po i bie se ka shkel në minë. Sepse ose e kanë bo hapin pa e bo llogarin. Është absurd të propozosh një parlamenti, aq më tepër absurd mbi absurdet që një parlament të aprovoj ligje në të vitit 2012 për penalizimin e gazetarëve, redaktorëve, kryeredaktorëve, botuesve, shtypshkruesve edhe të gjithë të tjerë. Do të thotë Kosova, Republika e Kosovës, parlamentarët e Kosovës, duhet t'i besojnë 100% ligjeve që i ka aprovuar Parlamenti Evropian, konventat për cilat është nënshkruese edhe Kosova, dhe të cilat e obligojnë që çfarë do ligji i sjell, me çfarë do procedurë, në çfarë do parlamenti, përveç në Kubë ose do të thonë ku parlamenti dhe qeveria janë diktaturë, që unë jam i prirur të besoj se të ne nuk është ashtu dhe jam i bindur dhe e kam besimin e plotë se kur nuk do të jetë ashtu. Ne e kishim ashtu me Serbinë, po tani mo
është absurd mbi absurdet që ndodh, dhe gjithë ata nostalgjik të ligjeve të Serbisë, të cilët nuk i harrojnë dot si duket, ose i harrojnë shumë vështirë, nuk ndahen lehtë. Duhet ta kenë të qartë se mediat janë pushteti bashkë me shoqërinë civile i katërt, i paqen, por de facto është, por do thotë nuk bin vendime, nuk bin aktgjykime, nuk marrin masa, por aktiviteti i tyre është i pashmangshëm në një jetë demokratike, në një shtet demokratik. Do thonë gjithnjë kur flasim për demokracinë e qytetarëve të një vendi, nuk ka perspektivë. Këto dyja shkojnë, do thonë mediat, veprimet e tyre, ndikimet e tyre, bashkë me zhvillimin ekonomik, janë zgjidhja e fatit të shkuarjes përpara të një vendi i cili sheh perspektivë dhe lutet dhe punon ditë e natë që kjo t'i ndodhë, dhe jo që sonte ose sot po punojmë ashtu si punojmë, t'i ndajmë intereset ashtu si i ndajmë, dhe për popullin nuk na ndin. Kjo nuk guxon të ndodhë në asnjë mënyrë, në asnjë shtet demokratik, bile edhe gjys demokratik, e mos të flasim për këtë të parën. Pranej, unë menoj se mediat kosovare, për herë të parë, janë solidarizuar. Dhe unë menoj se edhe gazetarët dhe mediat bashkë, janë solidarizuar, sepse për fat keq këta tentuan që thiken ta çojnë deri nashtë, jo vetëm në mish. Sepse këto 12 vjet në për thika e pushtetarëve ka kaluar në përmish, dhe secili në mënyrën e vet e ka bajt, që nuk na shërben neve as njërit për nder, që nuk kemi bashkëpunim dhe nuk kemi vetë organizuar në mënyrën më civilizuese, gjithnjë në bazë të ligjeve dhe energjive pozitive. Përndryshe, këto që e thu ti, që gazetarët mos ta teprojnë nuk kuptimin e shkrimeve pa fakte, mos themi të rrajshme kështu me radhë, më thonë secili gazetar, ato e ka obligim. Është kodi etik cili e obligon çdo gazetar që t'jetë me ndërgjegje ta kryejë detyrën e vet, dhe nuk do t'jetë fitues asnjëherë asnjë gazetar dhe asnjë media nëse e rëndon dikun pa fakte. Por problemi i gazetarëve qëndron në mungesën e plotë të bashkëpunimit ose në zbatim të ligjit, të transparencës së punës së zyrtarëve publik. Dhe në të gjendur dhe të stepur në këso situata, ata shfrytëzojnë nga më të ndryshme informacione dhe për të kontribuar zhvillimit demokratik të shoqërisë, që njerëzit që shkelin kanë prirje me shkel ligjin, bile edhe deri në baza ditore. Do thonë, ka plot zyrtarë që për fat keq nuk e huqin asnjë ditë pa shkel ligjin. Mediat duke qenë roje, para roje dhe roje e demokracisë dhe në mbrojtje të ligjit nga pikpamja e medias, jo nga pikpamja e policisë dhe prokurorisë, pa tentuar që të zëvendësohet asnjë organ shtetëror, sepse pa to është e pamundun të mendohet as jeta, as veprimi dhe as perspektiva. Por problemi është se ata zyrtarë për fat keq, për arsye që mediat vazhdojnë të mos i dinë plotësisht, mos t'i kenë të qarta plotësisht, nuk veprojnë në zbatim të ligjit, po që se policia hetuese, krimeve të rënda, po që se prokuroria do të bënte punën e vet, dhe po që se gjykata do të bënin punën e vet, jo në kuptimin kur themi të vet, në pajtim të plotë me ligjin dhe në konsekuencë të plotë të zbatimit të ligjit, çdo neni dhe çdo gjë që aty është parapo, natyrisht që Kosova do të ketë një perspektivë tepër të diferencuar nga kjo. Do të kemi ardhjen e
një perspektive përmes investimeve të huaja, që tani nuk po ndodh këto vite të tëra në Kosovë, dhe një mirëqenje shumë më të mirë që thjesht rinia kosovare të punësohet. Ti krijoj vetit një mirëqenje dhe një rahati edhe shpirtnore për të bërë jetën në Kosovë parafërsisht sikur edhe në Perëndim ose në Amerikë. Faleminderit shumë Rrotlla Kadriu për mendimet e juaja, për opinionin tënd rreth nenit 37 edhe 38. Këtu po e mbyllim emisionin të nderuar shikues, duke thënë edhe njëherë se e vetmja shpresë të gjithë kolegëve tanë, gjitha mediave, ngelet presidentja Atifete Jahjaga, e cila shpresojmë se do ta rikthej edhe njëherë në rishqyrtim këtë ligj në Parlamentin e Kosovës, dhe deputetët e Kosovës me siguri se do të rishikojnë dhe ndoshta do e dinë që ky ligj cënon në rand lirinë të shprehurit, lirinë e fjalës dhe mediat elektronike edhe ato të shkruara në Kosovë. Deri javën e ardhshme, kudo që jeni shqiptarë që na ndiqni përmes valve të radio televizionit Kosovës, natën e mirë, sidomos ju të nderuar dhe të dashur mergjimtarë që përmes këtyre debateve, këtyre emisioneve ju sjellim nga një copë tokës tuaj kudo që ju jetoni, punoni dhe veproni. Natën e mirë.